Takimin në javën e partë prillit që do të mbahet në Bruksel, nuk do të jetë takim ndërmjet meje si kryeministër dhe presidenti Serbisë, por do të jetë ndërmjet krye negociatorve. Me 4 prill në Bruksel, ata do të diskutojnë çështjen e zbatimit të marrëveshjes që tashmë është dakorduar. Pra, ka marrëveshje, ekziston marrëveshja, ajo është shumë e qartë publike për të gjithë dhe kemi nevojë për zbatim të sakt dhe të shpejt të saj, prandaj edhe do të organizohet një takim ndërmjet krye negociatorve, ku nga ana e Republikës së Kosovës është zëvendës kryeministri Besnik Beslimi. Së pari, marrëveshja duhet të zbatohet e tëra. Nuk ka mundësi që diçka të zbatohet e diçka të mos zbatohet. Ashtu qysh nuk mund të ketë në nënshkrim të njëanshëm të marrëveshjes dhe as të anekset të zbatimit, njësoj nuk mund të ketë as zbatim të njëanshëm të marrëveshjes. Prandaj marrëveshjen nuk duhet ta coptojmë duke marrë pjesët e preferuara, ndërkaq tek fjala juaj që përdoret urgjencë është pikrisht tek fjalia e cila ka të bëjë me të pagjeturit, përkatësisht me të zhdukurit me dhunë. Lexojeni tekstin. Deklaratat politike të kujtdo qoftë janë për të shërbyer proceset, mirë po tash keni një marrëveshje. Nuk keni nevojë të vendosni asnjë deklaratë ose prononcim publik, politik të askujt mbi tekstin e marrëveshjes bazë apo të aneksit të zbatimit. Edhe njëherë për i theksoj, fjala urgjencë është tek çështja e të pagjetrëve.